Shanset për japjen e kufirit nga qeveria greke janë pothuajse zero. Burimet të siguruara bëjnë me dije se ende nuk ka një vendim për hapjen e kufirit toksor me Shqipërinë, pavarësisht se zyrtarisht ditën e sotme Greqia ka çelur sezonin turistik. Po i njëjti burim bën me dije se i vetmi lehtësim i cili pritet të ndodh është lejimi i kalimit nga vendi jonë në Greqi të miteve të tonazhit të rënd. Ndërkohë pritet një vendim për shtyrjen në afatit të bllokimit të pikës së kalimit kufitar të Kapshticës. Momentalisht në këtë pikë kalimi vijojnë të njëjtat kushte kalimi, pra dalja nga Shqipëri dhe hyrja në shtetin fqinj, nëpërmjet kësaj pike kalimi vijon të jetë mbyllur. Ndërkohë, dalja nga Greqia dhe hyrja drejt vendit ton do të jetë e lejuar nga ora 6 deri në orën 22 për të gjithë shtetasit dhe kategoritë e mjeteve. Nga ana tjetër, burime zyrtare pranë drejtorisë vendore të policisë Qarku Korç bëjnë me dije se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës 251 shtetas dhe 143 mjete.